në vitin 81 Kuribana 16 vjeç me vdiq baba nga torturat e serbëve. Unë mbeta vetëm me Zotin. U mërzita shumë, nuk disha ç'a të boj, ku të mbështetem. Përshëndetje për të gjithë lexuesit, dua që të mbetem anonime. Kjo faqe më pëlqen shumë se çdo njeri e shpreh historinë e vet, sidoqoftë dikun e qajm hallin se kemi për mbrenda. Unë jam një grua 49 vjeçare, jetoj jashtë Kosove, kam dy vajza e një djalë, deshta edhe unë të shkruaj historinë time. Kam jetu me një fshat në Kosovë. Isha me dy prindit e mi, me një vëlla edhe një motër. Unë isha fëmija më i vogli. Kur isha 13 vjeqare, motra u martu mbas 7 mujve me vdiq nana, ishte e smur nga një smundje të rend, mbas 10 mujve vellaun e burgosen 11 vjet burg. Në vitin 81 Kuribana 16 vjeq me vdiq baba nga torturat e serbëve. Unë mbeta vetëm me Zotin. U mërzita shumë, nuk disha ç'a të boj, ku të mbështetem. Kisha një miq të babes, a jetonte në qytet, kisha kusheri, po ata nuk ishin se me përkrajin, kishin hallet e veta. Problemet e veta. Isha shumë e re, nuk diqa se si do të me vjen fundi, si t'ja boj, ku t'ja filloj. Isha shkoll e vetme, o Zot sa shtir ish me jetu një femër pa ndima, pa njerës tu, po Zoti me ka ndimu. Kisha frik të flej vetun, ka pas nat se s'kam fjet hiq, ka pas nat që me ka zan. Gjumi me lot në sy. Si fshat ma, po ju betova vellaut se do t'pres deri sa të lirohesh ti, ai ishte me 11 vjet burg. Thash nuk do të dal nga shpia, do të pres atu ku me keni lan, kisha disa lok, një kali, disa pula. E kalojsha kohen, punojsha, bojsha tregti me qumsht, me djath, me pula, një po thuja se nuk isha keq. Po me vinte mare, me shku, me shik, po nuk kisha qare. U bera si burr, punojsha gjithçka. Mbas disa kohe ashtu unë tu ba tregti. I qojsha vellaut pare. Aq sa kisha mundsi. Mbas disa mujve edhe një djalë, ai me kishte përcjell edhe kish kuptu punën time se jam e vetme. Edhe për disa kohë vinte blente të unë, po nuk fliste. Një ditë tha, a ban diçka me vetë, po thash bon fol, tha me konje, thash pse po don me ditë, ti thash jam me baben tem, por ai ka disa punë tjera, unë këtu edhe shkoj, ai nuk foli. Po filloj të vinte ma shpesh mua edhe me vike merzi. Po një dita ma tha troq, tha, a pranon me dal diku me pi ndonje pije, thash, jo s'kam kohë, jam e zene. Keshi pak edhe shkoj. Po mua nuk me pëlqejke, nuk ishte aq i mirë. Por prap me kërkon të dalim. Edhe un pranova të dal, por kisha frikë se me shohin kusherit. Nejtem pak edhe un unisa për në shtëpi. E lam në javën tjetër të dalim, nejse erdh java, dulem nejtum, si shok bisedum, tha, me pëlqen ti të jesh gruaja ime. Un thash po kujtohem, e kam një vëlla, dua që ai ta dim për mua çdo gjë. Kur mbas dy ditë veç, kur erdh të shtëpia ime me nanën e vet me motrën. Ju ktheva drek e kafe si na që kem tradi. Kur po më thot nana tina, tha, që qafem e prej sodit, du me kan reja ime? Unë mbeta u habita. Thash pa fol me vellaun, nuk muj me than kur gja, nejse për mos me zgjete lash një ko, ashtu dojsha me dit kush janë këta njerës që jon vjera vike shpesh rike muë, ma ka një javë nuk me lejke vet her vike motra buri. Unë dimoj ke vjera, unë dojke shumë si tish nana jem, edhe unë e dojsha shumë, pas një vit e gjys u fejova, vinte buri rike me muë, punojshim bashk, unë dojke shumë, edhe unë e dojsha shumë, kalojshim shumë mirë me të gjithë, veç në veçanti vjera unë ka dasht shumë. Diçka tepër unë dojke me respektojke ma shumë se vajzat e veta. Muj tham lirisht se nana e dytë për muë ka qenë edhe ende gjallë, ashtë kur s'ka ndru me muë gjithë si fillim, ashtu edhe tash. Mbasi i bana dy fëmijë bella, u dul, erdh në shtëpi e gjet me tanat mirat shpin burri që ka punu tokën e babes, tem i ka lan vllaut pare, ka rregullu shpin e vllaut. Vllau martu ka një djalë e shtikret, atë pasuri dul shkoi Gjermani. Edhe unë në luftë dola jashtë Kosove, mas dy vite burri me vdiq me një puntori ku punojke u rëdzu, edhe mas tri dit me vdiq burri mu shemb kret jeta meta me fmi me vjehren. Hina pun fmija fillon shkollen, tash dy janë martu shqyqyr me tanat mirat. Djalin e kam rrin me mu punon, kur shkoj shpije gjaj darken shtrut e pregadit, vjera i ka 81 vjet, po e fort ishala edhe 100 mi ban, se e kam si nan teme me fol të drejten, kjo me ka majt mu pa u lujt, meq m'ka afru m'ka fol gjithçka m'ka, m'su për mirë.
po tash po dal të vetja ime para dy jave jam dal me një burr veç kemi pi kafe e kam gabu shumë se po mdoket që e traftova veti mbas gjithë kësaj hekije edhe traftova vjeren. Tash kjo pun po me vret shumë s'kam ba kur gja me atë burr po kamet me dal prap gabova ja dhash numrin tash ai për gjdo dit me thret gabova ja tregova emrin. Kam gabu shumë. Po tutna me dikton djali e nuk po di qa i tham djali. Ma mirë me trus mos me i qit pun veti tash kështu. Po du me than edhe me ju than disave këtu që gjdo njeri gabon por zine gabimin me ko jo masi të bojsh se në shqiptart kem fjal shumë janë disa gabime që të kushton jeta janë disa se nuk falem po mirë është kur e she veti se jetu gabu mos e përseri. Gabimin faleminderit nga ju se ju kam marrë ko në lezu kit postim e ju përshendes të gjithve zoti ju bekof të gjithve zoti gjdo kujt kush ka hidrime ja largoth. Diten e mirë mbeqi.